Pasunia më e madhe shpirtërore që të cilën ne e kemi. Mbretresh e instrumenteve muzikore jo vetëm në Kosovë dhe me gjerë në rrënë e Balkonit, por në Evropë. Thani është një ndër më të vjetrat në Evropë dhe është pasuria që lidhet me vlerat e kulturës materiale, një ndër më të çmueshme të gjetura në Kosovë deri më tani. Për Ballkan nuk ka shoqe tjetër të gjetur, apo vendbanim tjetër, por edhe për Evropë, e me tutje, do më thonë, i takon 6.000 vjeqarit, para e rëson. Pasuri e paqmushme, do më thonë, shumë e madhe, e cila fatmirësisht ndodhet në duar tona, edhe është pjesë e trashëgimis tonë kulturur. Kjo është okarina originale, është gjithë në troje tona, në fshatin Ronik, diku ka vitin 1968 atë pari, dhe është e veçantë në kretë botën. U gjetë në lagjën Dardania, në fshatin Runik. Në mesin e shumë artefakteve që u gjetën këtu në vitit 1966-1968, është okarina e Runikut, instrumenti shumë i veçantë që personifikon kulturën e të parëve tanë. Një nga pasurit më të mëdha që ne kemi sot është folklori, folklori muzikor, dhe krejt kjo e trashëguar pikërisht nga paraardhësit tanë. Dokumentimet flasin prej kohës së ilirëve, të thotë janë në numër më të mëdha, dhe si shumë popuj tek të cilët kishte prek civilizimi, edhe tek ilirët, let mund të evidentojmë prezencën e një fondit të pasur të instrumentariumit, valëve, këngëve e deri tek kostumografia. Kemi të bëjmë me një periud mirja vjeçare, më tonë milineumi i 6, apo 6.000 vjetë para e rësonë, dhe 2.000 dikon kemi të bëjmë me 8.000-7.000 vjetë. Kur zbulu kë instrument në Runik, nuk kanë pas idenë se si ti vendosët emri. Andaj është huazu emri nga instrumenti i shekullit 19. Si pas burimeve të arkeologëve, të arkeologës seniorë dhe profesorisë Sedi Shukriu, aja tha që kjo është një instrumenti unik në tërgat i shëllën i lirikës i që thamë. Qëfar materiali është punuar, okarina? Material në i terakotës, balë të pjekur. Kjo masia originale saj është 8 cm me 5 këtu, këtë 1 cm ka vrimin kryesore, këto dyjat janë me të vogla. Është interesante që nëse e shohim fortën, ka forma geometrike, kjo formë duket konike, po kur këtejt ne e formë trapezoidale, me cilat neve mujmë ndërlidh edhe me kokat e figurinave antropomorfe që janë gjetë në lokalitetit tjera, pra është një teknik, një mod e punimit, përshkak se jo vetëm instrumentet frimore në këtë rast, që kjo është përfaqësuesi kryesor i saj, por edhe në aspektin e kulturës materiale, sidomos të kultit dhe të besimeve, kemi një mori hyneshash, të cilat ju keni mujtë mi pa dhe në Muzeu në Kosovës antej, që ka dëshmojnë që ata kanë pasur një nivel jashtëzakonisht lartë të qytetërimit, edhe është një ndër kulturat më të përparume neolitike, jo vetëm në Ballkan, por në Evropë në përgjithësi, edhe kjo është, si thonë, që shizën bitort, kur gjindet një instrument arëfon, pra instrument frimor, qka e thashe dhe maherët, kjo konsideruat si zën hynur, zën magjik. Jo vetëm okarina, por edhe një numër i konsideruashëm me instrumenteve të cilet ne sot i posetojmë si pjesë integrale e kulturës tonë shpirtërore, nuk janë prezentuar dhe nuk janë promovuar atë sa duhet. Me gjitha te, unë besoj që edhe sot, edhe në të ardhmen, nëse nuk andodhë në të kaluarë, nevojitet një zë i unifikuar, një zë koherent, i cili do të dëshmonte dhe njëherë do të rikthente të rëndësin këtyre instrumenteve, ndërto pa dyshim edhe vetë okarinës, instrumenti i vetëm
i gjetur në territorin e Kosovës në disa gjurmime arkeologjike të realizuara në fund të viteve 60, thuhet diku rreth viteve 1966-68, pastaj të rikthyera edhe në vitin 1984. Do një periudhë kur themi ajo situata politike në vend ishte pak më e relaksuar. Konsiderohet se Okarina u përdor 5000 vite para Krishtit dhe me tingullin e saj arriti të transmetoj karakterin e këngëve, pra kulturën e lashtë dardane. Muzikologët thonë se ajo përdor në manifestime ku këndohej e vallëzohej, por edhe si një lloj bilbili për të argëtuar fëmijët. Një instrument arofon që ka vrimën kryesore diku në rreth 1 cm prej metrit, këtu i ka dy vrimë të tjera ancore, për cilët është reprodukuar zeri. Dhe këtu i kemi madje edhe disa dekorime tjera të cilat disa vija që janë dhe të sot e kësa dite nuk kanë arritur të deshifrohen saksisht dhe të jipet kuptimi tyre, mbase në do një studimi me të thell të profilit ngusht, ndoshta dhe do t'japim përgjigje, ky përdo një zetë e ambel, edhe është qujtë si zetë hynor, përshkak që e në kohën kur po flasim për një qytetërim neolitik, i cili epiqendrën ka pas balkonin qendror, e një ndër kulturat kryesore në përgjithësi të kulturat e neolitike është edhe kjo tash madje që po quhet kultura e unikut. Si instrument okarina, atëherë sepse është një temë e gjerë, po si instrument në kulturat botërore konsiderohet që është i vjetër diku rreth 30.000 vite. Shfaqur në Afrikën qendrore, sot kemi dokumentime të tilla, pastaj në Kinë, në Indi rreth shekullit 15-16 konsiderohet që ka prekur për herë të parë. Në Evropë, kështu duke u shkri gradualisht në gjitha kulturat, së fundi edhe tek ne. Okarina, të cilën ne kemi më afër, edhe themi është më e përafërt me okarinën e cila është gjetur në rënikun e Kosovës, është ajo e Giuseppe Donatit, të cilën e kishte ndërtuar ai në vitin 1853, okarinë me 10 vrima, në të cilat, me hapjen mbyllje në të cilave krijohet tingulli. Ndërkaq më vonë është edhe një okarinë mjaft e popularizuar në Angli diku rreth viteve 1953. E në fund do të thotë 66-68 në Kosovë, por vetëm si instrument që është gjetë, jo që është interpretuar, se edhe vazhdon të mos interpretohet edhe sot. Mirë, mundësitë teknike interpretuese ky instrument ose potenciali nuk e ka shumë të madh, teknikë është me dy vrima, të cilat gjendën në rezonancën e saj, edhe pastaj ka dhe vrime ku vendosen buzët, do të thotë për të fryer në instrument. Mirë po që ka është shumë karakteristike, është rëndësia që është japë të instrument në shtetet e tjera evropiane, ju rasesht e përmenda Italinë, pastaj edhe Anglinë. Në Itali është bë pjesë integrale obligative e sistemit arsimor atje, lëndës edukatës muzikore. Ndërkaq në Angli, në një studim të realizuar, thuhet që në 30 vitet e fundit, rreth 1 milion fëmijë interpretojnë instrumentin e okarinës. Ata e kanë okarinën katër vrimshë. Ndërkaq tek ne, janë dalu tendenca të vazhdueshme, por vetëm nga një njeri, të thotë për interpretimin dhe promovimin e këtij instrumenti, dhe ajo është, të thotë, aseti i kulturës tonë kombëtare, baca shoqë. Fatkeqësisht, nga viti 1999, Okarina e Runikut, bashkë me mbi 1200 artefakte të tjera, u morë nga Serbët, nga Muzeu Kosovës, me pretekstin e një ekspozite në Beograd, por su kthye më kur. Ajo është një tablo e zezë, një farforme, përshkak se këto që mbohen pengë, në Beograd, dhe që nuk janë kthyer ende, i shoqërohet edhe marrja e dokumentacionit. Për shkak se nga Instituti i Kosovës për mbrojtje të monumenteve është marrë një pjesë e madhe e dokumentacionit, e siç e dini, nëse mungon dokumentacioni përcjellës i gjetjeve, se gjetja arkeologjike ka peshë vetëm në vend në vetë ku gjendet. Edhe kjo është përsi dokumenti në arkiv. Neve e kemi dokumentin
kjo është dokument për arkeologët, për shkak që kjo e përcakton kronologjin, e përcakton edhe kulturën, e përcakton edhe përkatësin e çdo gjë tjetër. Dhe thonë, kjo është marrë, edhe fatkesisht kemi vjetë peng ende të mungesës të ti materialit, që asës në atë material, përshka këtë që janë kryë dhe gëmime tjera, po ato vegzët që duhet ndërlidhën tash, ato halë kalë zinqirurët që ndërlidhën kontinuitetin, mungojnë. Kështu që është një dem shumë i madhë dhe unë nuk mëjme kuptu se si Serbia edhe sot e këso dite vazhdojnë t'i mbanë. Unë kam bëhë disa herë kërkesa kështu në formë individuale, po e shuizërasin edhe tash i lusë se ata t'i këthejnë, përshka këtë që nuk është vetëm thesar i Kosovës që në përket neve këtu që është gjithë në teritorin tonë, por është një thesar i cili e dëshmon kulturën dhe civilizimin e lashtë, dhe nëse nisëm nga UNESCO e institucionit qëndror i trashëgimisë i kulturës, përshka këtë që shkurtesa saj është United Nations for Education, Science and Culture Organization, dhe më thonë këto lidhëm me tri elementet i ka. Trashëgimia kulturore është edukim, është shkencë, është kulturë. Për shkak se neve kemi bërç me përcjell brezave tashëm qytetërimin dhe zhvillimin e qytetërimit e ulimin e qytetërimit. Edhe argumenti më i fuqishëm për me përcjell këtë kontinuitet është pikërisht kjo. Nga ana tjetër, zyrtarë në Muzeun Kombëtar thonë se kanë në dorë përshkrimin dhe të gjithë dokumentacionet e nevojshme që mundësojnë këthimin e okarinës, për nuk dëshirojnë të i bëjmë publike edhe me insistim të televizionit. I gjithë këj koleksion u marë në mënyrë të regullt, me revers, me përshkrim të se cilit eksponat, dhe gjithashtu është bëtu edhe katalogu me gjitha këto eksponate. Do më thanë është fati mirë që këto nuk janë marë në mënyrë të dhënshme, sepse e këshëm pas shumë problem pastaj me kërkur i këthimin e tyre në vendin e origjinës. Po, ekziston dokumentacioni për se cilin eksponat dhe ne si muzeu vazhdimisht kemi bo kërkesa, kemi bo shkrimet të ndryshme për këthimin e tyre në vendin e origjinës që është Kosova. Sa tentativa janë bërë dheri tash që të këthjet okarina originale në vendin që i përket? Tentativa ka pas dherë, prej pas luftës se cili drejtor që ka qenë në muzeu në Kosovës dhe më thonë ka bo thirje që këto eksponate të këthje në vendin e origjinës. Mirë po në njërë zyrtare, në vitin e kaluar, dhe më thonë me 19 maj 2021, është barë kërkes zyrtare nga Muzeu i Kosovës, Ministria Kulturës dhe Ministria Diasporës. Të këto tri institucione bashkarisht të kanë bërë një kërkes dhe ju kanë drejtu institucione në Beograd që këj koleksion, këj pasuri e trashëgimisë tonë kulturore të këthejet në vendin e origjinës, ato ku janë zbuluar, dhe më thonë në Kosovë. A këni marë ndonjëherë ndonjë përgjigje? Përgjigje... Nga autoritetet? Jo, përgjigje me shkrim nuk kemi marë, por kemi marë disa përgjigje nga pjesa e përfaqësuesve të sërbëve të Kosovës, që kanë thonë që Kosovë nuk e njihim si shtetë dhe ato eksponate nuk duhet të kthehen në Kosovë. Mirë, po, si pas konventave të UNESCO-s 1970, gjitha konventat tjera të trashëgimisë kulturore, këto eksponate i takojnë aty vendit ku janë zbulu, dhe më thonë Kosovës. Gjatë kohës sa okarina ishte në muze, një arkeolog provoj të luaj në ta. Po original në ka pas në dorë, kur kam shku para rrëth 20 diteve. Edhe i kam mëra, dhe më thonë, kam frymë në anë në sipërme, dhe me dy gishtri kam jenë përpjekë projektingu i të shpa. Në qëfar gjendje ka qenë? Ka qenë një gjendje, ashtë zakon është mirë, dhe më thonë, është ka skon dhe pa dëmtuar, është e zbukuru me tekniken impresë, dhe më thonë, tekniken e vijave, ka formë dikonike, dhe nuk është, dhe më thonë, është instrumenti pa përsit që muzikuar. Të gjitha rrugët për jetësimin e okarinës, na qojnë të instrumentisti, folkloristi, i cili nuk jeton në mesnesh, Shaqir Hoti, apo si që njëhet nga komuniteti artistik Baca Shoq. Me ndimën e arkeologve, me përshkrimin që ata i dhanë, aje kopjojnë nga originali okarinën, duke kryuar kështu ndër vite me shumë dashuri, qindra sësh. Si formë është e veçanë në kretë botën, për
E ka një formë që diqme, për të kshyët pak ma gjatë gati, gati prek në kokë, kokë njërët, kokë ufa, sytë këtu, balli, mjekra, embre, bukur mirë i gjasën hynjeshe qëllore. Dhe isha kureshtar të apënoj vetë. Okarinën e parë, është atje diku, okarinën e parë e komponu për i drurit. Dhe i nxora të tinguj, u thash mirë të tinguj, po më dolin të omër, po gjithmonë shkëke mandja të dheu. Kjo është ashtë prej dheut, që thjeshti ka patë këshy kështë një vrim të lorë që ka si për këtu nxje tingullit del për kësene, dhe dy vrima ku kemi tingujt për të lujtër një tëra melodi. Ndjeri Shaqir Hoti, i cili e ka bo një pun jashtëzakonisht madhe, një pun shkëlqyshme, dhe ju e keni pa që ka lujt edhe ka shoqëru shpesh herë me Okarin edhe në koordinim me elemente tjera, përmëne instrumente tjera muzikore, qoftë kordofone, qoftë arofone, qoftë tjera. Falë basës shoqë të cilit prapë jemi falenderusë, e që nuk është nuk jeton me ne, por kalon një gamë të madhe të instrumenteve frymore dhe ka qenë ekzekutues i tyre i mrekullueshëm. Falë ti, na e kemi sot edhe mund ta përcjellim në gjenerata të ardhshme si një nga instrumentet e rralla të gjetura në trevat të Dardanisë edhe të Gadishullit e Lirik. Vetëm pasa shoqja e ka bu pjesë, e ka bu në akordit të Kosovës dhe ku vitet e 60-ta, dhe më thonë prej kohës, me njëherë pas gjetjes e këti instrumenti muzgavofsha, është përdor edhe ka mbetë si simbol kush e ka fitu qmimin në festivalin akordit të Kosovës. E aty ka fitu edhe pasa shoqë, po mas nej për herë të pare përdor edhe në kongën e bilvitit të Kosovës, konga Delia Rude, a interpretuar në instrumentin e okarinës. Mirë po tuqe edhe në këtë dhuzusin që po e përmend, do të jenë disa melodite cilat mund të përcjellin me instrumentin e okarinës. Mirë po unë kam, të cilat i ka transkriptu pikërisht Baca Shoq, por unë besoj fuqishëm që nëse do ta inkuadroni në kulturën tonë profesionale, kjo do të ishte edhe një mënyrë tjetër, do të thotë për ta promovuar edhe për ta rujt tutje këtë instrument. Pas vdekjes së tij, domethënë që kanë 20 vitin e kaluar, Muzeu i Kosovës ka pas kontakt me familjarët e Shaqir Hotit dhe bashkarisht i marrë vesh një pjesë e koleksionit të instrumenteve të tij që ka punuar gjatë jetës, t'ia jap muzeut si dhuratë. Dhe janë diku mbi 1000 eksponate që ka punuar nga dora e tij dhe i ka dhuruar Muzeu Kombëtar të Kosovës. Kanë qenë një grup të themi individësh, ndërta është edhe një mike e Basës Shoq, e cila ka punu edhe është marrë drejt për drejt me krimtarin e Basës Shoq, Vlora Ademi, e cila dëshirante që krahas një dokumentari mbi jetën, aktivitetin edhe punën e Basës Shoq në të njëjtën kohë të realizohej edhe të botohej një monografi për te në të shkruar. Dhe kështu është drejtuar të kon edhe ka marrë në duar të realizohej këtë punë me shumë knaci. Unë jo rralli jam taku me Basën Shoq dhe jo vetëm për çështje profesionale, po gjithashtu edhe në të gjitha aktivitetet të cilat është bërë fjallë për kulturën tonë shpirtërore dhe në të cilat unë kam qenë pjesë organizuese e tyre, pa dyshim që vendin kryesore ka marrë Basa Shoq. Edhe ka pas një breng të kah moqme dhe të thëtë që të lërë diçka në të shkruar dhe të caj për këtë tyre instrumenteve, si njohës fantastik i tyre. Kështu që pa hezitim e ka marrë këtë dëtyr, edhe rrugës e kam kuptu që nuk bëhet fjallë për monografi, bëhet fjallë për një udhëzues në interpretim, për interpretim në instrumentet frymore. Duke filluar nga okarina deri tek fyet e ndryshëm të cilat i ndërtonte dhe interpretonte vetë Baca Shoq. Dhe rrugës e lidhëm edhe pjesën e përjetimeve të tij,
që do të na shpi internes një udhëzusi dhe monografie, sepse të gjitha përjetimet dhe krejt jeta e Basës Shosh, nga jo qëfar ledzova, nga editor, për të cilin më dhanë derin ta kemë në duar, unë kuptova që qështë shka ishte lidhur pikrisht me instrumente, që nga femiria dhe deri në frymën e fundit të ti. Në fshatin Runik të komunës së Skënderajt, në lokacionin ku gjet okarina në vitin 1968. Edhe sot punohet ky instrument nga nxënësit e shkollës fillore të mesme të ulët Shot Galica. Por mbi kallëpin e okarinës kemi vendosur një folje, që pastaj të na vije më lehtë që ta largojmë okarinën nga të. Morim argjilen, vendosim në folje, e shtypim me gishta derisa të mbushet kallëpi. Pjesën e tepërt e largojmë. Po, okarina është sëpari është punuar në mileniumin e 7 dhe 6 para i rësun, mirë po okarina originale gjendet tani në Beograd. Po, kur është gjetur për herë parë? Për herë parë ajo është gjetur në fshatin tonë Runik. Ti, pse do të jesh kranare? Është një ndjenjë veçantë punosh instrumentet muzikore të popullit tënd, por edhe më veçantë bëhet kur punosh fshatin tënd. Nuk ka shumë dhëna të moshorit e përmendin që këtu janë gjetur veglat të ndryshme të punës, po nga arkeologet kanë dëgjuar që është gjetur edhe një instrument frymor, dhe më thanë mu pikrish në këtë vend, dhe një instrument që nxjerr tingu jashtëzakonisht interesant tuk e krasu edhe periudhën për cilën ne po flasim, periudhën neolitike. Fatkeqësisht, materiali, dhe më thonë fushatat arkeologike, sepse evidentimi i lokalitetit është bënë vitin 1965, pastaj fushatat kanë vazhdu në 1965-68, dhe pastaj jenë rikthy në vitin fushatat arkeologike në vitin 1982-84, dhe prej asoj kohë pjesërisht është botuar një pjesë materialet arkeologjik në vitin 1979 nga arkeologu Garashanin dhe pastaj nga Glishiqi në vitin 1968, por të dhënat e tyre nuk janë të sakta sepse materiali nuk është studiu si që e meriton dhe më thonë Runiku. A ka punë për të bërë, ka punë, sepse janë 10 hektarë për të gërmuar, po pjesa më e madhe e tyre, ndërtimi i shtëpive në këtë lagje, në Dardania që është në Runik, po shkatron dita ditës shtresat kulturore të këtij banimi. Muzikologja Rezi Kryoziu thotë se jemi treguar të mangët në ruajtjen arkivimin e kulturës sonë dhe si e tillë duhet të mirën hapa për të ardhmen. Ajo që ka duhet të bëhet sot, do të thotë një tendencë tillë edhe për të përshëndetur padyshim është edhe kjo, të cilën konkretisht ju po realizoni si televizion. Por ajo që ka ish dosht të bëj sot, edhe këtë them, si muzikologe, është futja këti instrumenti në krimtarin tonë muzikore, qoftë profesionale,
apo jo, ne e dim, është një instrument i thjesht, do të thotë, instrument me një tingëllim të bukur, baritore, por që do të shërbente, do të vetë krimtaria, do të ishte mënyra kryesore ma atës e cilës ne mund të arruanim, të prezentonim, të promovonim si instrument i cili reprezenton, identifikon vetë kulturën tonë shpirtërore. Deshta me thonë një diçka, bebo thjesht një apel për mes emisionit tuj, shkak se është një instrumentet me të veçanta, edhe në konsideroj se është një rësie e veçantë, jo vetëm kjo, po për shamë dhe lauta, me u hapë ndo një shkollë e cila kishë me mbajtë zejë në gjallë, qoftë të prodhimit të saj, qoftë edhe të luajtjes të këti instrumenti, për shkak që neve kemi pas, mund me thonë edhe duajeni, profesori parë, Shaqir Hoti, cili ka arritë që me këtë instrument të krijoj zera që e kanë prek shpirtin e qoftë një soprano, e qoftë një baritoni, apo qoftë gjithë tjerve, edhe kështu që unë konsideroj që është jetike për neve me hapë një shkollë dikun, qoftë të katedra muzikës, apo dikun një shkollë tjetër, e cila kishme bëjt gjallë të zeje. Qoftë mbi epikën e epikologjin, mbi epikën e kreshnikëve të si që është rasi lautës, qoftë të këto instrumentet tona dhe instrumentet tjera, për shkak se neve kemi një mori të instrumenteve tjera, kishme qenë ideale dhe këtu i apeloj edhe Ministrisë Kulturës të investoj këtu, thjesht të hapi një mekanizm i cili kish me e mbajt gjallë, më thonë, e zenë, edhe pse jo, ky instrument me në shoqëru neve dhe të filharmonia atje, kur kemi ndonje koncert apo pjesë tjetër instrumentale që luhet nga institutet instrumentistës kryesorë.